Sa bukur kalon koha, jo, si bie, koha kalon shumë shpejt kur kalon bukur, këtë doja të thoja. Zonja Merita Rexha Tërshana është në studio me mua, të përshëndes, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Edhe shumë kënaqësi, në përgjithësi programi nga e hëna deri të prendem ka të njëjtën fashë orare. Po të hënën më kam shumë për zemër se ikën akoma dhe më shpejt edhe unë përfitoj nga rasti për të kuptuar ca gjëra që nuk i di nga personazhe, sepse në fund fundit ne identifikojmë ata vetëm me jetën e tyre në publik edhe harrojmë që ata kanë një jetë si të gjithë njerëzit e tjerë. Edhe jashtë profesionit të tyre. Është shumë kënaqësi që jemi në studio bashkë, do të bëjmë një udhëtim jo më shumë në kohë, se sa në koncepte, për të kuptuar dhe për të njohur, përveç pianistes që bëri rrumpall dhe zhurmë më të madhe të mundshme për t'i dhënë auditorit një piano, edhe për sa gjëra të tjera që kanë të bëjnë, më thash dhe pak momente më përpara, me jetën në komunitet. Është e vështirë të jetohet në Shqipëri në komunitet? Është e vështirë. Plerat nga kati 7, ku dion, gjërat të tjera të kësaj natyre, takat e komshiu i katit të tretë kur ti je në gjumë, njerëzit që trokasin në derë, ditën e diel në orën 7 mëngjesit, është e vështirë. Nuk është e thjeshtë, po. Nuk është e pamundur. Me shpresën që çdo gjë do bëhet më mirë. Shohim bashkë imazhin e parë për Meritën. Sigurisht një imazh pa cilën ne s'mund ta kuptojmë atë, është njësoj si ta lënim pa emër ose pa mbiemër. Po, është një piano dhe nuk e di, nuk dua të bëhem kështu pak sentimentale, po ma merr mendja që për gjithë është një imazh i bukur. Edhe për ata është e vërtetë, edhe për ata që nuk luajnë piano, edhe për ata që nuk luajnë piano dhe për ata që si pëlqen muzika, për çdo njeri nga ana vizive edhe tastiera e pianos bardhëzi. Por edhe piano e madhe në skenë është një imazh i bukur, elegant. Unë do shtoja që ne kemi edhe fatin që tingulli është gjithashtu shumë e bukur. Do të thënë shpresoj që nuk ndodh vetëm mua, po dhe gjithëve që kur dëgjon një sekuencë filmi apo një këngë të bukur, në momentin që futet tingulli i pianos, çdo gjë zbukurohet, bëhet më i jep vlerë, domethënë. Plus që ka edhe këtë të mirë që është një regjistër që përfshin të gjithë notat muzikore, të gjithë regjistrin që ka veshin njerëzor, kështu që këtë jep shumë dorë. Të jep dorë që mund të luash çdo lloj melodie atje, piano me pak fjalë mund të zvendësoj orkestrën. Shko Merita, nëse unë do kisha mundësi për të blerë një piano, nuk kam lozur kur në piano, nuk di të luaj, dhe nuk e shoh fare që je një familje aristokrate intelektuale, po e patë piano në shtëpi, po në fakt, për imazhin që ka, do ta kisha dash. Unë e kam bërë një zgjidhje, kam bërë një fustan me tastier. Kështu që gjysmën e punës po pra, se kam bërë. Po pra, është e bukur. Gjysmën e punës e kam bërë. Po pse thuhet që nëse hyn në shtëpinë dikujt dhe shikon që ka piano atje, pavarësisht se nuk i njeh, këto duhet të jenë një sore të lartë, këto duhet të njeh. Kjo nuk ka ka sallonet pariziane kjo dhe skalidhje. Jo, kjo ka lidhje me faktin që piano ndoshta është vegla me shtrenjtë. Edhe në momentin që tregon një lloj mirëqenie, në momentin që arrin ta blesh një piano, në rastin tim unë kam natyrisht vegël puna dhe të domosdoshme, po unë e vlerësoj edhe faktin që edhe si mjet për të zbukuruar shpinë, arredimi, njerëzit përdorin piano si një vepër arti, sepse është e bukur. Po, piano në fakt për të dhënë dhe të shpresa është instrumenti që mësohet më shpejt. Vegla janë. Po, nevojsh me të jesh me thonjë të gjatë, kështu me gishtërinë të gjatë, jo, të gjatë jo, i kemi në plot. Jo, po, është një klishe, ajo absolutisht. Unë kam edhe student që e kanë vërtet dorën shumë të vogël. Edhe prapë bien shumë mirë pianos. A do të thonë nuk jam në rasti pashpërisë. Tashti është një gjë shumë e mirë kur ke dorën e madhe se kap më kollaj nota, po jo, absolutisht. Plus që notat janë aty, ti mjafton ti mësosh dhe mund ti biesh me një herë pianos. Pastaj ne nuk është të bëjmë koncert për piano dhe orkestër, ne përgjithë jo, duam të mësojmë. Jo. Për të lutur një melodi mësohet shumë shpejt. Ecim më pas, lexova diku që pavarësisht se keni dhënë pafund, keni interpretuar pafund Mozart dhe unë diku lexova që ka një ndikim tjetër Shumani tek ju. Po, Shumani është një nga kompozitorët e mi më të dashur. Shumani dhe Brahmsi, është kjo periudha e romantizmit gjerman. Po Shumani ndoshta edhe një çik më shumë sepse kam luajtur më shumë vepra për piano të Shumanit. Për ta bërë edhe një çik më popullore, jo histori muzike, Shumani ka qenë një person i veçantë me dy personalitete. Jeton të njëkosisht jetën e dy personajëve. Aqë sa i shkruan të artikuj në gazet me dy pseudonimet të ndryshme. Psikologikisht është rezikshme? është shumë rezikshme dhe fundi i ti ka qenë në një spital psikiatrik. Sepse është një smundje, trajtohet si dy personaliteti është një devijim mendor. Por kjo nga ana artistike jep
një shtrirje edhe më të madhe, domethënë brenda një njeriu. Është shumë, imagjino dy shumane. Eksakt. Dy shumane janë shumë, vërtet është. Edhe dy njerëz të cilët kanë kapas këtë lloj gjenie, këtë lloj sensibiliteti, po është intriguese për instrumentistin ta di që dy personazhet po ndoshta s'po luftojnë, po njëherë del njëri, njëherë del tjetri. Dhe mua edhe si intrig, si histori më është duk shumë interesante kjo. Dhe në momenti nuk është e kollajshme të luash shumë, sepse ti duhet të futesh në petkun e ti dhe të interpretosh në të njëjtën kohë dy personazhe që unë se kam pas kollaj ta bëj sepse jam njëri normal, por është një sfidë e bukur. Është një sfidë e bukur kur e di që mbrapa ka një ngjarje e cila po shkon diku. Nuk janë thjesht nota dhe melodi e bukur, po ka pasur shumë mendim brenda atyre veprave që ka bërë. Plus që jeta e tij është shumë interesante, historia me gruan, me shokët, me kolegët. Është një histori që vlen të lexohet pa qenë nevojshme që të luash një ditë një pjesë të shumën e thjeshtë. Jo, është një histori që ja vlen të lexohet, janë bërë edhe filma nga Hollywoodi në fakt. Është një histori që përfundon në mënyrë tragjike, ai vdes mbas 4 vitesh në spital psikiatrik, por historia e dashurisë me Klarën, Klara Vik dhe Klara Schumann, përmban një vëllim të madh letrave që kanë shkruar njëri tjetrit që botohen edhe si gjëra të bukura. Dhe që jepet një vëmendje veçantë në 4 minuta shkurt, të gjithë bota flet për letrat e dashurisë, por është një histori shumë interesante. Ecim bashkë, e kuptova edhe pse në morinë e kompozitorëve ka një më të preferuar. Këta janë ca të vegjël, tash unë nuk besoj, pavarësisht se nuk jam një rast i pashpresë Merita, siç më the, unë besoj që nuk fillon njeriu 33 vjeç të mësoj instrumenta. Fillon në çdo kohë të mësoj instrumenta. Fillon në çdo kohë. Po më mirë është ta mësoj këtu. Absolutisht që më mirë është, sepse ajo është mosha, siç e dim të gjithë, truri është si një sfungjer që do vetëm të thithi. Dhe normalisht më kollaj e mëson një fëmijë i vogël se sa ne. Një gjë të re, siç mësojnë gjuhën kollaj. Dhe unë mendoj dhe jam e bindur që mësimi jo vetëm i një vegle muzikore, por marrja e edukimit të muzikës ndikon shumë pozitivisht tek një fëmijë. Sot prindet janë shumë të dërgjeshëm për ta bërë këtë. Dikur bënin luftë në sa kurse matematike, fizike, anglisht, gjermanisht, kinezisht, duhet të çonin fëmijët e tyre gjatë javës duke i bombarduar me një lloj informacioni që asnjëherë nuk bënin mirë, dhe sot e kanë kuptuar që edhe nëse nuk do bëhen kitarist të famshëm, pianist të famshëm, bosh ta kenë një mundësi për të çlodhur për veten. E para dhe e dyta që ta arrin, ta shijojnë muzikën, sepse duke i rënë, duke u futur në këtë botë muzikës, fillon edhe e kupton më mirë. Dhe kjo është një gjë plus te. Për shembull, unë ju jap një fakt, për të hyrë në shkolla të mira evropiane po edhe botërore, në kolegje të mira, një pikë shumë e rëndësishme është të dish të luash një vegël muzikore. Dhe kjo natyrisht ka shumë më tepër se kaq, sepse asnjëri nuk do patjetër ta di se si ti bie pianos. Por në momentin që ti i e kushtuar dhe ke mësuar një instrument, kjo tregon që jo vetëm ke talent, por ke disiplinë. Ditë jesh i përmbajtur. Ditë të ulesh 2 orë edhe të merresh me një detyrë që të ngarkuar. Apo aq më tepër, pastaj kjo është edhe më mirë, ti shikon gjërat në një dritë tjetër, një diapazon tjetër. Nuk është njësoj një fëmijë i cili ka mësuar vetëm shkenca dhe një tjetër që ka mësuar dhe shkenca dhe një vë artin. Natyrisht që është më i kompletuar. Ti thua që Merita, unë ja lejon vetes në këtë fash orare të quhemi me ti, se pa tjetër, edhe programi e krijon këtë lloj intimiteti, ti mendon që pas ca vitesh ne nuk do jemi kaq fatkeq tek muzika që prodhojmë? Unë shpresoj. Unë shpresoj. Nuk e di, unë shpresoj. Them që me gjithë këtë dëshirë që kanë fëmijët të mësojnë piano apo vegla tjera, të merren në muzikë, kjo është një optimizëm shumë i madh për shoqërinë shqiptare. Çfarë lajmi mirë. Domethënë do jepim në furgona, në autobuza linje dhe nuk do dëgjojmë nga ato. Po ka shumë për të bërë, vetëm ka shumë për të bërë. Se ne për fat të keq, ne për fat të keq shohim të zonën rreth e rrotull nesh, ndërkohë që ka shumë fëmijë të tjerë që jetojnë nëpër rrethe, që dhe ata e meritojnë, ndoshta s'do t'i pëlqejë ndonjëherë muzika klasike, por e meritojnë të njihen me të. E meritojnë të dëgjojnë një herë se për çfarë. Duhet ta vendosin ata ju pëlqen apo jo. Eksakt. Duhet ta vendosin ata ju pëlqen apo jo. Absolutisht. Ecim, sa të bukur janë, dhe janë më të bukur se të rriturit kur i shikon kështu, sepse kanë lënë kukullat, si petat, ku di unë, lërat të tjera, iPad-et e famshëm. Po. Ky është, domethënë, ne folim që parë për fëmijët dhe ky dhe unë këtë e kam konsideruar një sallë ku luhet muzikë klasike. Që pavarësisht përpjekjes për të edukuar njerëzit, ndonjëherë ne i përjashtojmë ata
Duke thënë që muzika klasike është një muzikë që i përket një kategorie të caktuar intelektualësh, njerëzit që... Duke që muzika është një gjë që të shihon ose jo. Absolutisht. O të shihon, o nuk të shihon. Absolutisht. E vetëmi problem në këtë rast është që njerëzit duhet të kenë një lloj edukimi për ta njohur gjuhën e muzikës. Me thënë, muzika klasike, si çdo gjë që vjen mbas një përpunimi shumë të madh, që ka vite që përpunohet, është një gjë që ti nuk mund ta perceptosh thjesht. Të duhet një lloj edukimi. Po të marr për shembull, është tjetër të pish një limonadë që ti e kupton shumë mirë çfarë shije ka, se është e thjeshtë, dhe tjetër të shijosh një verë 100 vjeçare, që do një lloj edukimi, mos tjetë era e parë që e provon. Mm-hmm. Por ti dikush të ta ketë shpjeguar se si është bër, se nga vin apo ta kesh provuar një herë, dy herë, tre herë. Jo për ta anuar njerëzit nga alkoholi, po për treguar që nëse e njeh gjuhën me të cilën flitet me cilën flet muzika, ti mund ta shijosh më mirë atë. Unë ju jap një shembull. Bernstein, një është një dirigjent dhe kompozitor shumë i shquar amerikan, në vitet 40, 50, 60 në Amerikë, dhe po flasim për në Amerikë, që është një vend shumë i përparuar, industrializuar, shumë, por që nuk ka atë traditë që ka pas Europa, çfarë bënte? Sallat e mëdha të koncerteve i mbushte me njerëz të cilët kishin shkuar jo vetëm për të parë një pjesë nga fillimi deri në fund, po për ta shpjeguar se si mund të shijohet muzika. Dhe dal nga dal, këto janë leksione në fakt që shikohen edhe në YouTube, e i fillonte duke, jo duke lujt orkestra, por duke ja shpjeguar. Çfarë është melodia? Gjëra që ne na duket sikur i dim të gjithë. Dhe si kjo melodi. Ne nuk na duket, ne bëjmë sepse po famë që çfarë ishte kjo se kuptova dalimisht turmës dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Dhe secili nga ato të orkestrës të shpjegonte se si kjo melodi arrin të luhet fillim nga kontrabasi, pastaj nga violoncelli, pastaj, më thënë, ja shpjegon se si funksionon orkestra. Unë sot e kësaj dite kam ndeshur koncerte në Europë që bëhet kjo gjë. Dhe nëse bëhet në Gjermani, nëse është atje mundësia të bëhet, ku të gjithë janë rritur edhe brez pas brezi e kanë një gjë shumë të natyrshme ta shijojnë, mendoni se sa nevojë ka të bëhet këtu. Se sa mirë do ishte që para çdo koncerti dikush të shpjegonte se për çfarë bëhet fjalë, të tregonte historinë e veprës që cilët do të ndjekin njerëzit. Sepse ashtu do të ishte edhe më kollaj. Unë nuk e di kur në kurrikula sot, se më duket se bëhet një gjë e përbashkët që quhet histori arti, nuk di ti më sinqert, por mua më kujtohet fëmijëria, shkolla ime 8 vjeçare, në atë kohë, kur ora e muzikës ishte orë muzike prej vërteti, vetëm muzike. Që mësonim këngë. Po, po. Dhe aty ku diun angazhoheshim në korin e shkollës, me krijonim një lloj jete sociale, po me zore prisnim ato orën sepse ajo ishte orë muzike prej vërteti, nuk ishte orë nga ato që konsiderohej orë pushimi e dilni lozë me top tani. Eksakt. Bëhej vërtet orë muzike dhe ishte një lloj motivimi sa mirë ora ishte ora e parë. Ama është qefi masë, që orën e 5, e fillon pas 3. Kemi muzikë, do më dhe, ti këmë aq shpejt ajo koha. Dhe ndoshta edukimi që në bangat e shkollës, edhe kështu teorik, do bënd të kërkosh vetë, apo jo? Po. Me thënë, nuk mund të fitosh më spektatorët mbi 50 vjeç, jo për t'ja hequr shpresën njerëzve, po ne synojmë tek e ardhmja, dhe spektatori i ardhshëm është ai që sot është në bangat e shkollës. Çfarë mund bëjmë ne, duke filluar nga unë apo nga gjithë ata që bëjmë programet muzikore? Përveç se shtuan 3 orë u bën fizkultura, mund bëjnë edhe 3 orë muzika. Një orë që këndohet në kor, që i bën mirë të gjithëve të dëgjojnë njëri tjetrin edhe të këndojnë, se edhe është edhe shumë qef edhe të kënaqen kalamajt. Edhe 2 orë të tjera të jenë histori arti, të jetë histori ku flitet për muzikën, flitet për historinë, flitet për pikturën, në mënyrë jo demagogjike, do të thënë që t'ia bësh kështu si me gjëra të mërzitshme, për shembull, i mësohet solfezhi, po solfezhi nuk është një gjë që edhe mua s'më pëlqen ta bëj. Duhet është për forca. Dhe kalamajve, se kalamajt e mi bëjnë solfezh, për shembull, orën e muzikës janë 8 vjeçare. Ajo është një hall, pastaj kthehet në një hall, jo vetëm që nuk të vjen ta mësosh, po thua se s'do të duhet kurrë në jetë. Ne kur kalamajt e tu, që e kanë një mundësi për ta korrigjuar veten, po kalamajt e ca të tjerë. Po pikërisht, mua për këtë më vjen keq. Ndërkohë që ajo orë për mua mund të bëhet një orë që ti thjesht mëson pak se kush është Mozarti, dëgjon një çik për Mozartin, merr vesh se çfarë është orkestra simfonike, çfarë është opera, çfarë drame ka brenda, gjëra të këtij lloji që hyn në koshencën e fëmijëve, ngelen aty, dhe ai që ka dëshirë mund ta vazhdojë kërkimin.
Por nuk e len dhe atë që nuk do ta bëj kërkimin, nuk e len ignorant fare dhe mos ta marrë vesh kurrë se për çfarë bëhet fjalë. Se shkolla për këtë punë. Që nesër pas nesër ne të mos i lëm hapur dyert e teatrit, operas dhe baletit me shpresën se po na vjen ndonjëri ta mushë karikët. Po, por gjithë spektatori i ardhshëm është ky që është sot. Që është sot në shkollë. Që është sot në shkollë. Ecim. Ecim me imazhin tjetër për Meritën. A dhe kjo imazh që është në screen, po pëlqen mua prap gjithsesi, po është kjo është një botë pisët që e bëjmë ne. Nuk na ka ngatruar dikush tjetër dhe kjo është një imazh që sikur ta kemi botën në dorë dhe ta trajtojmë me kujdes, do jetoni më mirë në të. Po, me thënë drejtën njerëzit janë unë për vetë jam shumë e shqetësuar për cilësinë e ajrit që ne thithim në këtë qytet. Dhe thithim të gjithësoj, dhe që ka privilegj dhe që ka 2 milion euro. Më thënë, në momentin që ti interesohesh, ti unë gjithë interesohemi për ushqimin që ne marrim, që ti jetë sa më bio, ti jetë i freskët, mos ti jetë me konservant. Ne në të njëjtën mënyrë ndikojmë në trupin tonë nëpërmjet cilësisë së ajrit. Dhe jo vetëm për ne, po edhe për fëmijët që rriten. Është një hall i përbashkët, po ndoshta në një shoqëri si kjo jona ku njerëzit thonë se kemi halle më të mëdha, harrojmë që edhe ky është një hall i madh. Është një hall i madh i cili provokon sëmundje. Çfarë mund të bëjmë në këtë? Secili mund të bëjë diçka. Mund të përdorim më pak makinën. Mund të bëjmë një lloj presioni tek njerëzit që qeverisin, që mos të tregojnë një çik më të respektueshëm ndaj mjedisit ku jetojmë. Është e vërtetë që është hall për gjithë globin, por unë nuk, me thënë drejtën, unë nuk i përkas asnjë OJQ-je apo organizate, por jam me atë që secili nga ne mund të bëjë diçka për ta bërë ajrin më të pastër. Nëse secili do të bëjë atë që ka në dorë, atëherë gjithë do të ishim më mirë. Edhe kjo është për të mirën e përgjithshme. Më duket se orët e mësimit të kalamajve duhet të jenë 15 orë në ditë, sepse edhe i ndërgjeshëm prapë nuk bësh 40 vjeç. Prap do bësh në shkollë edhe atje. Po, duhet filloj nga prindërit, fakt se edhe pak prindër ka që janë të ndërgjeshëm. Për shembull, ne jetojmë në një qytet, njerëzit dhe vinë edhe rrotull me makinë, dhe bëjnë ndalojnë edhe 2 orë në semafor, edhe lëshojnë atë tymin dhe gazin. Nëse gjithë do të jemi një çik më të përgjeshëm, mendoj që dhe ta mendojmë këto gjëra, ti mendojmë që po e ndotim mjedisin ku ne prap do na kthehet mbrapsht. Ose një nga pamjet më të frikshme dhe e kam shumë të freskët se tash ti e pash, është kur del nga tuneli i Kalimashit, rrugës për në Kosovë, janë dy pllaja mali komplet të zhveshura nga pyjet. Dhe aty, për fat keq, ka edhe akoma mbetje të drurve që janë prerë, për të reguar se ndoshta mund mos ishin dhe ato dhe ti nuk e di kur, që ato ishin komplet me pyje dikur. Kjo është një gjë, mua më sinqerisht më ka ngelur gjatë në mendje, sepse të regon se sa mbrapsht kemi shkuar, sa keq që kemi bërë vetes tonë. Natyrisht ja nuk dua të bëj me faj ata që e kanë bërë se asnjëri nuk merr nga qefi sopatën edhe ti hyj malit dhe ti prej si pemët. Nga halli e bën. Por ata vetë po ishin një pak më të ndërgjeshëm dhe kryesorja, qeveria e këtij vendi dhe ata që e kryesojnë këtë vend mund t'i bëni ligjet në atë mënyrë që ti mos t'i prishje punë vetes në radhë parë, sepse duke u bërë më keq ai malë dhe ato varfërojnë veten. Dhe ato lekë që kanë marrë nga ato pem kanë ikur, ndërkohë është një dëm 30-40 vjeçar që është bërë vendit dhe që e ka varfëruar më shumë. Tashti kjo nuk na përket neve natyrisht, por mua si qytetare e këtij vendi më takon ta them që të bëhen ligjet forta, mos të lejojmë që të priten pemët kot në këtë vend, por të mendojmë afatgjat, jo në mënyrë. Ne mendoshim që pjesa më e madhe e tyre për shkak të shkollës, shkon ose për të ngrohur vendet fqinje që nuk i presin të vetat, pse ti presin kantonat, ose për ato ndërtime të tmerrshme 247 katëshe që po na marrin frymën kudo ku jetojmë. Është e dhimbshme. Kjo që do të pyes tani Merita ka të bëjë fakt me imazhin pasardhës, do ta shohim tani. Ne po priremi dhe po shkojmë gjithnjë më shumë drejt një shoqërie individualiste. Po shkojmë te vrimë e Chelsea-t. Po na pëlqeu ai që është pas derës, po hapim derën. Po s'na pëlqeu për telefonin e shtëpisë erës bëhet fjalë. Shive kush është, ne jam këtu. Kështu që në një vend ku gjithë po bëhen individualist, a duket sikur është tepërt të flasësh për solidaritet? Për shembull. Po, mua më duket mënyrë e domosdoshme për ta parë të ardhmen. Sepse nuk mund të jetosh në një ishull, pavarësisht se ne jemi mbyllur secili në botën tonë, edhe kjo ka vetë mirat e veta se në këtë mënyrë jemi më të lirë.
jemi më të lirë për ta jetuar jetën në mënyrë private, për ta jetuar ashtu siç duam. Por nuk mund të ketë asnjëri të lumtur në një botë ku të tjerët nuk janë të lumtur. Sepse sado mirë ti jesh vetë, nëse ata që janë rreth teje të pa lumtur, atëherë ti nuk mund të jesh tërësisht i lumtur. Sepse e para punës rrezikohesh nga probleme shoqërore, nga probleme të sigurisë. Nëse jemi të gjithë me një mendje që të ndihmojmë njëri tjetrin, atëherë do të jetë më mirë për të gjithë. Tjetri nuk është gjithmonë larg. Tjetri mund të jetë fëmijë, mund të jetë kushërir i parë, mund të jetë fëmia, mund të jetë. Ne natyrisht që kur bëhet fjalë për familjen dhe për kushërinë të bëjmë këtë. Por na mungon pak me ndjenja e solidaritetit, të bashkimit të forcave për të arritur një gjë të mirë. Kjo vjen edhe nga rënja e besueshmërisë, sepse ne na duket sikur taksat ikin kot, sikur e vjedhin atë që ne e japim dhe kjo të bën që ti mos t'japësh më. Por ka dhe mënyra të tjera. Jo patjetër duhet të japësh shtetit dhe taksat, atë e bëjmë për forcë, sepse janë ligjet, por secili nga ne mund t'japi një çik më shumë në drejtimin e mirë dhe të përbashkët. Unë natyrisht jam mësuese piano dhe ju e dini këtë nismën e pianos, por në çdo shkollë ka halla. Dhe ne, duke qenë një vend kaq i varfër, mund të rregullojmë diçka sikur secili të mblidhet dhe të bëj diçka për të rritur. Okej, ja ju e keni kuptuar. Ju morët një nismë, për të blerë një piano për t'ju vënë në dispozicion nxënësve. Kush u përgjigj? Kush përgjigj më shumë, ata që kanë para? Pra, pak njerëz që kanë shumë para apo shumë njerëz që kanë pak para? Shiko, është e çuditshme, po unë nuk dua t'i paragjykoj, po ma merr mendja që janë përgjigjur ata njerëz që janë mendje hapur. Dhe kuptojnë që duke dhënë një lekë që ty nuk është se të lëviz bilancin mujor, ti ke bërë një të mirë në raport me gjithë shoqërinë. Ti ke vënë në lëvizje shoqërinë për të bërë për veten. Po ashtu siç kishte hall shkolla e muzikës, le të themi, ka gjithandej, kanë shkollat e mesme, kanë shkollat 8 vjeçare, sikur mos t'ia lëmë në dorë dhe të presim nga qeveria, sepse kjo është një mendësi pa komuniste që ja shteti s'po e bën. Ti mund të bësh presion ke shteti në momentin, presion në thonjza, momentin që ti vetë lëviz dhe i jep të kuptosh që ne kemi nevojë për këtë dhe ne duam të ndryshojmë gjëra. Ta kur lëvizon, duhet lëvizit ti që e ke pak për të tyrë. Në një farë mënyre është një lloj presioni i mirë. Presioni i mirë për të rrequr vëmendjen në ato gjëra që janë të rëndësishme. Sepse ne, jo, sa do të zotë jenë ato njerëz që na udhëheqin, krijohet një lloj distancimi dhe ato bëjnë ato që kanë në plan. Ndërkohë që ne kemi nevoja tjera. Apo jo? Disa prej nesh. Disa prej nesh, po në momentin që, po, ndoshta kështu e mendojnë. Në qoftë se ne jemi shumë që mendojmë që drejtimi është edhe ky, vendi ku duhet investohet është edhe ky, si në rastin e pianos, atëherë ne në një farë mënyrë të rreqim vëmendjen edhe të komunitetit, por edhe të këtyre njerëzve që kanë më shumë në dorë. Dhe më merr mendja që është një shenjë emancipimi dhe një shenjë mendje të hapur që secili ta thotë mendimin e vet, të mblidhet në komunitet edhe të bëjmë diçka, sado e vogël qoftë ajo, për të ndryshuar gjërat për mirë. Mos jemi indiferent. Ju artistët në fakt ju kanë çik pesh fjala, më shumë se të tjerëve. Shpresojmë. Është gjithmonë kjo ideja që artistët, edhe për jetën që bëjnë, edhe sepse në lupën dhe në optikën tonë kanë qenë gjithmonë njerëzit më të privilegjuar për shkak të vëmendjes që ka publiku ndaj atyre, jo se po bëjnë ndonjë jetë papar artistët në Shqipëri, po thjesht për këtë arsye na duket sikur ata peshojnë më shumë. Po unë mendoj që nëse ke një lloj populariteti, bëhet fjalë për gjëra shumë të vogla në Shqipëri, po le të flasim rastin e George Clooney-t apo Brad Pitt-i, këtyre njerëzve që i ndjek gjithë bota. Po ta shikoni, këto janë dhe dhurusit më të mëdhenj. Në një farë mënyre janë ata që bëjnë ambasadorin e OKB-s për smundje, për gjëra dhe e lëvizin botën duke përfituar nga fama në thonjza, ata arrin që të krijojnë vëmendje në gjëra shumë të rëndësishme. Dhe natyrisht që janë edhe më të lumtur vet kur shohin që bëjnë mirë. Është një mënyrë për të thënë, mirë që s'bëni mirë, po të paktën mos përdorni të tjerë për të dukur mirë vetë, sepse në këtë realitetin tonë, kur ne jetojmë dhe ku shpeshherë na duket ide sikur jemi të mbi natyrshëm. Po natyrisht që ka lloje të ndryshme të përdorimit të famës, por po flasim për këtë lloj që i bën mirë të gjithëve. A ju thash Merita në fillim që koha kalon shumë shpejt kur kalon bukur? Kemi 32 minuta që flasim dhe unë do doja shumë që të ishte ora 5 pa çerek tani, po nuk është. Shtora 6:10 dhe ne duhet ikim sepse fillon zori Amerikës. Merita, falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj. Është kënaqësi dhe shpresoj të shihemi përsëri se un kaq që kam me punë e parë,
Herën e dytë nuk pranoj më jo. Ju falenderoj, do të shihemi bashkë nesër pak pas orës 16:30. Mirupafshim.